Në prag të qeljes së sezonit turistik, Kryebashkiaku Perëndreu është treguar jashtëpër ndaj bizneseve që operojnë në territorin e bashkisë së Lezhës. Zero tolerancë për ndërtimet pa leje në zonën bregdetare të Shëngjinit, tha Andreu. Ai u ndale edhe tek siguria teknike atyre që aktualisht punojnë, menaxhimi i mbeturinave aktualisht dhe gjatë sezonit turistik, përmirësimi i shërbimit ndaj pushuesve dhe rritja e performancës sipas Kryebashkiakut janë ndër pikat kyçe për zhvillimin e turizmit. Mos gaboje kush me vuni tullë ma qyshtë dhe mrapa. Bani gabim me vuni kush një tullë të palishme. Unë ka përta qënë përgëri. Ndërtu si t'japin zjarë me një qëshorë nuk kanë ma asë dhe një ditë pune. Nuk do t'hynje kampe dhe njëre në Shëngjin. O do bëjmë turizm, o do shkatërojmë turizm. Stacionet e plazhit do t'aplikohen si gjithmonë në Ministrinë e Turizmit. Dhe pasaj do verifikohen nga bashkia një e për një. Ama, në 520 stacione plazhi, që ne kemi përcaktuar, shumica nuk aplikohen, që do thotë që ngelin një sasi e madhe stacionesh bosh. Çmimi i stacioneve plazhit është rrit, për arsye të përfitimit të rritjes së çmimeve që kanë bërë të gjithë hotelerit një e për një, edhe të shezlonëve. Nuk du asë dhe një mbeturin inerti në sezon plazh, kërkund, askund. Do të gjobitet se cili që do të kryoje një situatë të këti lojë. Dhe si vjetë do monitorim me kamera dhe komplet teritorin që fillimisht në Shëngjin do të monitorim me kamera. Ndërko, kryetari dhomës të tregtis, Pashko Paloka, nuk ra dakord me Kryebashkiaku Andreu sa i takon procesit të ndërtimit që duhet të ndalet nga një qërshori, duke ngritur edhe disa problematike si që është mungesa e ndriqimit. Do të kemi farë gërshëtimi, sepse sektori i ndërtimit është kontributori më i madh në taksat e bashkisë. Dhe tani të nërpritet, besoj 3 muaj, mendoj qa shumë. Me gjithë të prapë ne jemi për ta diskutu dhe për gjithë më të mire në mundshme. Ndërkohë operatorët turistik shprehen optimist se qelja sezonit me 1 mars do t'i jap një tjetër hov zhvillimit të turizmit në Shëngjin. Herë parë që ndodh që ne hapim sezonin turistik me datë 1 mars, kena paguaj shezlonë që s'ka ndodhur herë si na pas arritmi paguajt në mund qershor. Sot aktualisht që po fol me ju, kam paguajt faturën e stacionit plazhit. Pse? Kam kontratën 5 vjeçare që s'ka qenë bërë asnjëherë. Këto diskutime u zhvilluan gjatë prezantimit të platformës digjitale, një projekt virtual që bën reklamimin e bizneseve në 3D dhe është i aksesueshëm nga të gjithë në Google.